Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Greva në arsim vazhdon të palekundur në kërkesat e tyre janë besimdhënësit e vendosur në ofertën e saj të vetme dhe të pandryshueshme është qeveria. Të dëmtuar janë vetëm nxënësit, borxhi ndaj secilit prej tyre ka arritur në 9 ditë, 54 orë, mbi 3000 minuta mësimi, borxh që vazhdon të rritet. Dhe që e të kalon secilin pagë dhe secilin ofertë të mesimdhënësve dhe të qeverisë. Prandaj sonte, dhe çdo ditë që greva vazhdon, kryepyetja do të jetë cili është çmimi i grevës. Ky debat është me numër po themi kështu, me i madh deri më tash, janë 6 ftuar në studio dhe përgjigjet për të gjitha këto pyetje synojmë t'i marrim sonte nga mosafirët Rashid Kushaj, kryetari i Këshillit të Rinjve të Kosovës, ose kryetari i sindikatës së Kosovës, pastaj Ram Likaj, këshilltari i kryeministit, Nehat Mustafa, që është afër me ish ministër i arsimit, zëvendës ministri i arsimit, ekspert i arsimit Xhavit Rexhaj, pastaj në anën time të majt është Jonuz Salihaj, është në drejtorinë e arsimit të Prishtinës dhe një kohë gjatë, mund të themi, një prej ekspertëve dhe tash të ekspertëve të arsimit. Dhe Agnesa Qerimi, e cila është në Këshillin e Nxënësve të Kosovës. Paka shumë, ky është paneli që përfaqësojmë sande ndoshta për t'i dhënë një kuptim temës e cila për 9 ditë ose 10 është në studio televizive. Atëherë, zoti Kushaj, cili është çmimi që jeni i gatshëm si mesimdhënës ta paguani që greva të rezultojë me realizimin e kërkesës tuaj? Faleminderit, përshëndetje për gjithë teleshikuesit dhe ndëgjuesit e TV Klanit. Ju falenderojmë veçanërisht që po na mundsoni debatojmë në lidhje me grevën për të ardhur të një zgjidhje sa më shpejt që është e mundshme. Greva ka hyrë në javën e dytë. Java e dytë veç është në përfundim, dita 9 sot. Kjo grevë është organizuar pa dëshirën tonë, tu menduar se qeveria do t'i plotëson kërkesat tona që tani janë të njohura jo vetëm për opinionin kosovar, por mendoj se greva deri tash që po vazhdon, do të vazhdon në matutje, ka dalë edhe jashtë shtetit tonë, ka ndalë të kolegë tanë sindikalist, ka mri deri në Amerikë, nga të cilët edhe po marrin për kraje që duhet këto kërkesat në realizohen. Çmimin duhet ta jep qeveria, jo ne jemi të pranishëm në vendet tona të punës dhe në çdo moment jemi të interesuar që të fillojmë me mësimin. Faleminderit, zotri Lika, i cili është çmimi që qeveria është e gatshme të paguaj, duke mbetur e palekundur në ofertën e bërë, e cila nuk është pranuar nga së bashku. Siç e dini, kryeministri Haradinaj së bashku me Ministrin e Arsimit disa herë është takuar me përfaqësuesit e së bashkut dhe me kryetarin zotin Rahman Jasharaj. Me datën 9 shtator në fillim për me i trajtu domethënë kërkesat që ka pas mësimdhënësit për ngritje të pagave të adresuara përmes së bashkut, pastaj është takuar 2 herë edhe gjatë muajit janar, ndërsa me datën 13 në negociata që ka pasur në bashkëbisedim me përfaqësuesit e së bashkut, po gjithashtu edhe me Ministrin e Financave, Ministrin e Arsimit, i kanë shqyrtuar gjitha mundësitë buxhetore dhe me seriozitet e ka trajtuar kërkesën e së bashkut për ngritje të koeficientit për 30% dhe duke pas parasysh kufizimet buxhetore, domethënë në mënyrë lineare kanë vendosur për një rritje të pagave për arsimin për universitar me koeficientin 0.2, që është një rritje, nuk është e mjaftueshme duke ditë, domethënë standardin jetësor, por megjithatë ka qenë mundësia konform kufizimeve buxhetore që i ka. Nuk është që as kryeministri Haradinaj, as përfaqësues tjerë qeverisë nuk janë për me dialogu, mirë po aq është oferta sa mundet me përballu domethënë buxheti i Kosovës. Mirë, Agnesa, i ndëgjuat 2 palët, ku është Këshilli i Nxënësve këtu, çfarë mendoni se në këtë betejë ku është drejtësia dhe çka ju realisht përfaqësoni me atë që quhet Këshilli i Nxënësve?
Atëherë, Këshilli i Nxënësave të Kosovës është një strukturë jo formale, veç sa me e sqaru fillimisht për publikun, e cila ka në përbërmjet vetë në numër ka gjatë madh shkollave, saktësisht i bie me i pas të gjitha shkollat e mesme të vendit, edhe aty përfaqësohen me nxënësit përfaqësues kryesisht me kryetarët e shkollave, ku pastaj her pas here edhe veprojnë ose diskutojnë mbi tema të ndryshme në arsimit. Në këtë rast, Këshilli i Nxënësave të Kosovës, specifikisht për këtë rast, nuk është në asnjërin palë. Këshilli i Nxënësave të Kosovës ka kohë që është veç me ngritjen e cilësisë të arsimit në vendin tonë dhe është ajo që gjithmonë i ka interesu, sepse nxënësit tanë pa marrë parasysh se çfarë po ndodhë dhe në çfarë etapash po kalojmë her pas here, ose çfarë do që po ndodhë brenda arsimit vendit tonë, është ose ajo që po dëmtohet më shumti. Kështu që në rastin tonë i bie të themi që dëmtimi po na vjen me vetë faktin e mungesës së nxënësve në shkolla, edhe krejt çfarë duhet themi është që nxënësit duhet vazhdojnë të marrin mësimin e tyre, sepse kështu kanë me mbetë shumë mbrapa, sidomos në arsimin parauniversitar kur po flasim për kategori të ndryshme, tu fillu ndoshta prej klasave të 10 ku s'kan me mbrime i përfundu plan programet ashtu qysh parashihet me kornizën e kurikulës ose thjeshtësisht me programet shkollore, edhe normalisht kanë me dalë në nivelin e dytë pa i marrë mjaftueshëm informata që ndoshta i kanë taku me i marrë në klasën e 10, e njëjta përsëritet në klasën e 11, e mos flasim për maturantët që do të ballafaqohen edhe me testin e maturës. Faleminderit Agnesa, mirë, kemi një thirrje te zoti Qenuzaj për ndërprerjen e greves, i ndëgjohet të dyja palët, ju jeni në drejtorinë e arsimit në Prishtinë, ma thoni çfarë është qëndrimi juaj? Po, ne kemi përpjekje për fillim, me thonë drejtën, me qenë një roli ndërmjetësuesit. Ju dini që me ligjin për greva parashifet i vallojnë ndërmjetësimi në kësi raste. Bile ne 22 edhe precizon atë se një palë duhet patjetër të ndërmjetësoj, partner social mund të ndërmjetësojnë dhe të bëjnë një komision pajtimi. Për fatë keq që s'ka ndodhë me sindikatës edhe qeverisë. Qeveria ka ofertën e vetë, sindikata nuk e ka pranuar dhe tash jemi të barikatu në pozicione që s'na qojnë askund. Është dita e 9 e greves, ne kemi humbë shumor. Disponimi prindve është jashtëzakonisht i keq, që ata vazhdojnë vazhdimisht më shkruajnë email dhe telefonojnë çka të bëjmë si me zgjidhje situatën. Mos harroni sistemi jonë arsimor është, sipas raportit të Bankës Botërore, 5.1 vite mbrapa sistemi efikase. Me këtë na fillojmë ende ndekun me perëndim në Evropën, dhe po besoj që nuk ka kush në Kosovë që e bardh kaq shumë këtë parë kaq rëndë, kjo është bardh shumë e rëndë me bloku sistemin arsimor. Unë ju kisha bërë thirrje prap dy palëve që të merren në vesh që mos të psojmë, pësimi është i madh dhe njerë po e përsëris. Dhe po më mërmenja që po të zbatohej në 22 ligjit për greva, do të mund të gjenim një solucion të zhblokojmë procesin. Fundit zbashku do të patjetër të mendoj për një strategji dalëse, sepse zakonisht kur të niset një proces, gjithmonë është një variant A, po është variant B, çka nëse për shembull palët barikadohen edhe s'kemi zgjidhje, ne s'mund të lejojmë për shembull që na paralizohet jeta prej qerdheve, sepse për herë parë dhe kopshtet e qerdhët janë në grev, i kemi paralizuar edhe prindërit, s'kanë mundësi me shku në punë, sepse fëmijët i kanë në shtëpi, dhe po ashtu i kemi në pozitë shumë të keqe nivelin 1, këtë fillorin, që fëmijët do të mizanë shkrollet me mësu, dhe ju dini nivelin 1 është më i rëndësishëm në këtë nivelet e shkollimit, sepse mua aty na kemi stagnuar që jemi me keq në PISA, dhe po besoj që këtë barë të madhe do të mund ta bante askush, prandaj njerë juftoj për një kompromis. Unë di që qeveria e ka bërë një ofertë, unë besoj që megjithatë tash pagat nuk mund të themi që nuk janë dinjitoze. Mirë, atëherë po nalim të ekspertiza ose të ekspertit, pastaj ta përfundojmë me një përvojë të ish ministrit që ta rrumbullaksojmë këto. Atëherë, zoti Rexhaj, a shihni ju një rrugë të ndërmjetme, që të nxjerrte citatin nga ky ngërç, dhe çka është gjithë kjo realisht betejë mes Zbashkut dhe qeverisë, a është koeficienti arsye vetme, të kujt janë fajet, ose a mund të themi ka faje kryesore dhe periferike, dhe pse nxënësit nuk shkojnë në shkollë, gjitha janë këto gjëra të cilat paka shumë nëse mundesh ti sqarosh. $1 million question.
me ditë përgjigjen, nuk do t'ishin këtu sot, po besoj. E para, nga historia e vonshme, dhe unë kam trauma prej grevave të mësimdhënësve, në vitën 2002-2006, çdo vit shkollor fillonte me grevë, 15 ditë, 1 muaj, 2 muaj, ka qenë të merë për mua, edhe unë çdo vit të frigohem sa do të dalë dikush në greva jo, ende, deri sa ma në fund, kryetari i sindikatës atëherë u bë zëvendësministër edhe shpëtuam të gjithë. Me thonë të drejtë, unë në fajin e shoh në premtimet e pa menduara mirë në fushata zgjedhore nga partitë politike. Ata shumë lehtë thonë 30%, kur po vinë për pushtet. takimin mes bashkë. Po, edhe takimet të tjera, edhe premtimet të tjera, aq të lehta, edhe mandej, çka po ndodh, po krijojnë të pritme, kur po hyn pushtet, po thonë që kaq paska. Kjo tregon edhe pa përgatitje të mirë të partive për zgjedhje, edhe për pushtet. E dyta, e niset ju mirë, mendoj me këto numërimin e minuta, nuk duhet numëruar ditët, duhet numëruar sekondat. Kam përshtypjen të i pa palët se si po sillen. Kam përshtypjen se energjia investuar është energjia investuar në forcimin e pozicionit vetë e jo në ecjen për para për zgjidhjen e situatës. Kjo e qeverisë unë mendoj që mund të ishte përpjekje më serioze se sa tash për me zgjedh situatën. Një problem tjetër kam me këtë koeficientin. 1.95 mësuesi. Në shkallën prej 12, i shikova këto ditë, i kam shiku këto koeficientet jashtë, pak ma dinjitoze janë për arsim tjetër ka. Gjithkund botë arsimtarët nuk fitojnë shumë, por me 13, lexova me profesionet për afërta, me pregaditje kështu, pozicionimi mësimdhënësve është më dinjitoz se kaq. 1.95 e kanë gjetë se kjo po u dashka me qenë zgjidhja e koeficientit të mësuesit. Unë e kam shumë problem me këtë. Pse 6 fish po u dashka me marrë kryetari, kryeministri apo këta krahasuar me parafërsisht me mësuesin. Kam problem me këtë koeficient edhe me strukturimin e brendshëm. Pse po dashka shkolla e mesme me marrë ma shumë se shkolla fillore? Bas cilit kriter? Cili kriter? Pse janë nxënës më të mëdhej? Nuk është ai kriter. Kriter është pregaditja, kriter është angazhimi, tash nuk është trirja akademike sa për mbajtje t'i fletë, sa mësime i ke spjegu, po thellësia e trajtimit. Prandaj nuk shoh shumë për një disbalancë të tillë mes niveleve shkollore, eventualisht pak mund të bëhet për shkak se në nivelin parashkollor ka pak arsimim, më shumë edukim, lojna, është më pak e ngakuar, edhe pse me shumë përgjegjësi, po aq me shumë përgjegjësi. Mirë, po kjo nivelizimi pasaj i shikova sot, gjysma e shteteve evropiane kanë të njëjta, disa kanë dallim në mes të niveleve, duke i dhënë përparësi shkollimit të mesëm. Po këtë kisha shikuar me më shumë kujdes. Domethënë, unë nuk po shoh një qasje sistematike nga palët për të shkuar ka zgjidhja, jo parciale, po ju rriti pagën 15%. Kjo është e keqja më e madhe në Kosovë. Nuk është çështja të 15% të zgjidhjet lineare. Zgjidhja është një çështje shumë më komplekse, më sistematike që i merr në trajtim të gjitha problemet. Jo vetëm një problem që merri 300 euro, po shikoni, vetë momenti kur të fillosh me zgjidhjen lineare, edhe sindikata me kërkesa lineare mendoj që janë gabim. Ku janë nxënësit e cilësia në këto kërkesa dhe në këto oferta për zgjidhje, unë nuk po i shoh. Mirë, atëherë vetëm t'ju paralajmëroj se ai cili ka punuar shumë, ose që ka kryesuar grupin e ekspertëve për ligjin për pagat, ose këto koeficiente që po flasim, do t'jetë hanën këtu përballë në studio, Besnik Tahiri, dhe do të sharoj se çfarë ka bërë ai me koeficientin e pagave dhe me ligjin e pagave. Këtu pastaj dita hanë do të ketë edhe një debat me të gjithë, po themi edhe sindikatën e shëndetësisë, të arsimit, gjykatave dhe tjera përballë Besnik Tahirit. Atëherë, zoti Mustafa, ju keni qenë ish zëvendësministër, ose keni pas postën e ish zëvendësministrit. Më thuaj, cilat janë nga kjo distancë, po themi distanca e njeriut i cili nuk është brenda institucionit, por i prek nga jashtë gabimet e tashme, ndonjë gabim i kaluar që nuk e ke vrejtur derisa ke qenë institucion, ku gabon Zbashku, ku gabon ministria, ku gabon qeveria, dhe çfarë lufte politike është, ose po themi kështu, në tërë këtë situatë të cilën nxënësit janë humbësit më të madh. Një analizë tuaj nga perspektiva e qetësisë tuaj. E para duhet të them që unë jam prend para së gjithashtë, dhe 2 fëmijët mi kam që vjojnë
mësimin, djali është klasën e 8, vajza në klasën e 10, do me thonë greva është diçka e cila ka prek si çdo familje tjetër dhe familjen time. Pra atmosfera e grevës ndihet edhe te ne. Tash e mira e të mirës është që prononcimet tona ose mendimet tona që i shfaqemi sa i përket situatës krijuar me tentu mos me i dhon karakter politik. Po thjesht me na konsideru si disa personalitete cilët e kemi një përvojë dhe atë përvojë tonën po dojna me ofru në shërbim të asaj që të zgjidhet situata. Unë për 7 vite so kam qenë Ministrinë e Arsimit, 2008-2014, nuk besoj që ka pas një mandat në për ministri që ju ka nështru debateve televizive më shumë se so atëherë kur kemi qene. Vili mund themi që unë edhe Januzi kemi qenë protagonist shumë e shumë debateve. Absolutisht, po gjithmonë me qëllimin me bos zgjidhen më të mirë për arsimin. Edhe kur jemi pajtu, edhe kur si mi pajtu, e kemi ditë që nuk është prapavija politike aja që po na bën me bo debat, po thjesht po dojna me e bos zgjidhen më të mirë. Po them edhe kur jemi pajtu dhe kur si mi pajtu. Tash, duke reflektu për viti 2014 në vitin 2019, ose kjo grevë që është duke ndodhë, sindikata, okej, i ka kërkesat e veta, a ka mujt me qenë ma fleksibilin në kërkesat e veta, është diçka tjetër që mund të hapët edhe kjo për debat, po të njëjtën kohë mendoj që qeveria nuk e ka trajtu prej fillimit me shumë seriozitet të çështje. Nuk është vetëm të çështja e grevës që ka fillu tani, po për ligjin e pagave në vitin 2016 kam shkru. Kur ka qenë projekt ligj që është diskutu në vitin 2016, ku ka morë 6 agjensi që kanë qenë pjesë e një ministrije dhe ku kryeshefat kanë vepru gati me të njëjtin ligj, ndërsa deri në 6 gradë ka ekzistu dallimi në mes njërit kryeshef dhe kryeshefit tjetër. Pra shumë herë antarët e komisioneve ose grupe punuese që kanë punu në ligjin për pagë kanë tentu që koeficientat mja për shtat individve dhe jo pozicionit ose institucionit që dohet. Dhe kanë harru që nga viti 2014-15 kur ka fillu me u diskutu ligji pagave, shumë e njerëz që janë kona të opozicione mos janë. Pra e kanë po që është gabim. A ka mundër kjo situatë të zgjidhet? Jam shumë i sigur që po. Për mendimin tim, qeveria është marrë me opinionin ma shumë so që është dashme më marrë. është dashme marrë ma shumë me zbashkën sa me opinionin. Dhe ka arë tani të një situatë kur kemi një betonim në qëndrimet dy palve. Qeveria e ka ofru një ofertë e cila e ka di që nuk i knaqë zbashkën, dhe arsyeja e qeverisë është shumë e drejtë. Gjendja e financave, buxhetit në këtë situatë, ndoshta është e pamundur me realizu komplet kërkesën. Ju mendojnë që përplasja publike ka qenë e panevojshme? Absolutisht ka qenë e panevojshme. Po ndonjëherë është presion. Pse po them ka qenë nevojshme? Se na kemi po që televizionet caktuara, mediumet caktuara, pastaj në vend që tentojnë me zbut këtë situatë, kanë hudhë, të themi ashtu, benzin zjarë. Sepse kanë dalë me kërku qytetarë në për qytet të cilët janë gjendje me demonizu mësuesin e tashëm, që për e bani kërkesë. Ose janë thirrë në për debate personalitetet të ashtu quajtur njës të arsimit, që kur asnjë fëmijë i tyre nuk ka shku në shkolla publike, ka shku në shkolla private, dhe kanë pas komoditetin me folë, dhe me e fy zbashkën, dhe me e fy qeverin, dhe me e fy mbi të gjitha mësimdhënësin. Dhe tash kjo i ka irrituar, shumë logjike që i ka irritu mësimdhënës. Dhe çush e kisha po në zgjidhjen? Zgjidhjen e kisha po, sikur qeveria me kohë. Mos ma mbyll emisionin tash. Okej. E lëmë për fond. Beso që ekziston një zgjidhje që nesër me obon një takim shumë i sinqert, profesional. Për shkak se, mos të harrojmë një gjë, Zbashko, përkundër asoj që i ka insistu në grevë, vazhdimisht e ka përmend dhe një fakt. Ka thonë, ne nuk po kërkoj me rrit pagën, po ngritjen e koeficientit. Dhe kjo mundet me u ngrit koeficienti pa ndikun buxhet. Dhe unë e baj sqarimin edhe argumentoj pse mund të bëhet kjo. Vetëm të me ekzistu gatishmëria e të dy palëve. Ma lese e kam pikrisht e koeficienti që është po... Sqarim, baton, kom përshtypje se ne im para opinionit tash e do të me fol me atë që ka dim të rinë këtë moment. Rama mund me më korrigju. Unë me atë komision që kemi negociu pak me sindikat, bashkë me ministrin, informacionet e mija janë këto, që koeficienti ma i vogël është 2, e ma i madhi është 2.5. Do të thotë 2 është për parashkollor,
2.1 për para fillor, 2.2 është për shkollën fillore të mesme të ulët dhe 2.5 është për shkollën mesme të lartë. Dhe kjo i bie që paga minimale është praktikisht për para fillor është 500 euro, kurse për shkollën e mesme të lartë që është më e larta paga është 597.5 euro. Dhe kjo është një bazë solide, nuk është shumë e keqe me përjashtim që kisha ngrit për një koeficient vogël edhe te parashkollorët, moshat 1.5, për arsye se ne kemi me master ata njerëz, ka me master që janë në drejtimin parafillor. Do thotë po flasim për këta koeficient, nëse këta janë konfirmuar, që Rama mund me konfirmu. Nuk po flasim me ato 1.95, 1.6, ato kanë kalu. Ato kanë qenë debat dhe kanë kalu. Prandaj po them është bën një kompromis, jo sa po thotë së bashku. Ne mbështesim kërkesat e së bashkut. Po jo kërkesën për me lanë fëmijët pa mësim. Këtu ka problem, veç këtu ndahemi. Arsimi shumë vende, edhe na do të me trajtu patjetër, si diçka me vlerë të posaçme. Në Gjermani nuk lejon grevat në arsim. Do të thotë me ligjin tonë, me mpyt mu, sigurisht do të kisha thonë, çdo formë protestimit e lejojnë, por fëmijët pa shkollë s'bën vetë. Me qenë atë meqëm, sepse në këtë njët ligjit për greva thotë që ligje jonë është harmonizuar me standardet ndërkombëtare. Standardet ndërkombëtare janë këto. Ka shtete që e kanë, por një pjesë e shtetet bashkimit Europian nuk e kishin. Amerika se ka, nuk guxon me boti në arsim publik. As në Britani të Madhe, as në Gjermani. Nuk guxon. Do thotë, që tash në një absurd po ndodhte ne po marrim kurrikul finlandeze, po marrim sene evropiane, po zbatojmë standardet në gjitha fushët evropiane. Na kemi të bëjmë me fëmijë të vegjël, të kopshtë dhe qerdhëve. Kjo është tash kemi shkelje drejtave të mësimdhënësve, kemi shkelje drejtave të fëmijëve. Hajde qesin në balans peshoj. Cila peshon më shumë? E drejta për arsimim dhe edukim është e drejtë elementare. Askush nuk guxon me se nuk këtë vend. Absolutisht ka askush. Prandaj thashë një herë bare madhe është kjo. Kjo është bare madhe. Në një farë mënyrë i dhetë drejtë së bashkut, po jo në mënyrën se si po dojnë me arrit. Ma thuj këta. Faleminderit, baton. Për hir të opinionit du të them se unë po vi nga Prizreni, një qytet mozaik, një qytet që është i njoftur në Evropë për një bashkëtesë të mirë dhe dëshiroj nga këtu t'i përshëndes bosnjakët dhe turqit, mësimi zhvillohet në 4 gjuhë për fëmijë dhe komunitetin rasi, gjuhë fakultative. Kësaj rade nuk është çështja se zbashku mund ta ndal grevën. Greva është tek mësimdhënësit. Mësimdhënësit po vazhdojnë të jenë në vendet e punës sa atje në garazhup të Maja Pashtrikut. Edhe unë i vizitoj në ato shkolla ku janë në grevë. Unë si antar i Këshillit Sindikal në Shkallvendi e zonjushën ose kryetarin e Këshillit Rinor i them se ne jemi shqetësuar barabartë si nxënësit dhe prindët dhe gjitha këtyre tjerë që janë të interesuar ky vend zhvillohet nëpërmjet arsimit. Dhe ky shqetësim juaj na shqetëson edhe neve çdo ditë. Çdo ditë jemi në komunikime me prind, me nxënës, me nana, me baballar tyne, me gjyshet, stërgjyshet e kudion. Mirë po, pse ka ardhur deri kjo? E ndëgjova me mendjen e profesor Rexhaj kur tha, ne nga 2002 jemi vazhdimisht për në realizim të kërkesave tona para ministrisë, para kryeministrisë e tjera. Pra po ju them, unë kam qenë edhe pjesë e greves 8 ditëshe të uris, grevë uris ku udhëheqja së bashku u fut në fakultetin teknik në atë kohë. A dha rezultate greva? Si pas opinionit ton, jo, për unë thëmë ka dhënë rezultate shumë ndaja, sepse përfundoj ajo ata udhëheqës të asaj ministrie që pak mendun për arsimin. Çdo vit e fillonin me greva dhe asgjë s'bënin për arsimin. Ishin barikadu 200 vetë në atë ministri të arsimit që s'ka pas 200 karrika në shtëpi private. Plot divizione për kurikula, për tekste shkollore, për parafillor, fillor, për trajnime, për ngritje profesionale, tjera dhe asgjë s'bëhej. Përkundrazi, ne vazhdonim të punonim me shpresë se kjo do të na ndodhë. I tham profesorit Jonuzaj se Gjermania nuk e njeh grevën, por mos harron se kryeministja Merkel në mëngjes kur e fillon punën e ka mendën të mësuesit. Madje i kemi pa edhe disa shkrimet asaj ku thot, nuk mund t'i ngriti paga skujt, pa janë ngrit mësuesit, prej cilit ju jeni këta që jeni. Pse s'po ndodh kjo te ne? Shikoni, në qoftë se vazhdon kështu, që mësuesi
të ofendohet, të injorohet, të anashkallohet, mos vlerësohet, mos t'i jepet një pozicion i meritum nga ato 12 koeficientët që tha profesor Regjaj, 12 dhe 2 ku vendos mësusi. Mësusi është vendos vetëm para atyne pastruesit që unë me kënaqësi ja përmend jemi që pastrojnë ambientin ton shkollor, që në Japoni ata njerëzit më të çmuar, sepse ruajnë ambientin ton që çdo ditë edhe fëmijët tanë edhe ne edhe të gjithë kalojmë. Do thotë, ata janë mas mësuesit dhe mësuesi pak është para tyne. Shumë shpejt mendoj unë të gjithë mësuesit nëse vazhdojnë kështu, të sillet qeveria me mësimdhënësit, ata do të nisën drejt Kanadës dhe do të bëhen shofer, sepse shoferat e digasterëve, kabinetit të ministrit edhe të zavendës ministrave të tjerëve, ata janë në rangu të koeficienti 7. Dhe kjo nuk duhet lejohet, nuk duhet në një shtet normal, nuk duhet me leju. është hap një temë. Zoti baton se është dita e nënë greves, unë mendoj në kushte normale, ashtu si që është shqetësuar drejtori i arsimit. Kuvendi duhet mblidhet me nanatës, çfarë kuvendi është ky? Me 100 kilometra rrethyn mbledhu, puno me grupet parlamentare, kanë punu në një vend shumë të mshef, na kemi prit javën e kalume, është mbledh grupi parlamentar për administratë publike dikun në borë atje dhe me numë se do të nxehen mirë edhe do të na binë rezultatin e ndryshimit të koeficientit që kemi kërku na korrigjimin me kërkesë. Çka ndodhi? Ata i prunën 20 milion, që ta i kini që të pare, dolë me një letër kryeministri, e lexojti, nuk di sa ajo letër mund edhe të jetë praktikisht e zbatushme, edhe mandeja të pare, nësë kemi kërku pare. Kërkesa jonë ka qenë shumë minimaliste. Koeficientit e ngritet nga 2-3, që se nuk është i mundun të ndryshohet kuj koeficient me 230 euro, që është i vlerësuar. Në të zbritet vlera koeficientit, në 180 euro koeficientit, në na vazhdojmë të jemi në një koeficient të 4-5 që se dikun pak ma nalë, por jo që na të jemi në koeficient ma pak se sa shkolla e mesme që e kanë në departamentet tjera të shtetit tonë. Kjo është, po mendojmë se... Për ka një shpjegim si ky, deri me tash, do t'i ligaj. Sindikata realisht e ka thonë një shpjegim t'ilë edhe për para, dhe me thonë i ka thonë 3 opcione, rritjen e koeficientit për 30%, për me pas dhe më thonë një trajtim dhe një vlerësim më të madh në shoqëri, ka propozu edhe ulljet të vlerës e koeficientit 220 euro, por ka propozu edhe mi tërhek ligjin. Me sa di unë, Komisioni për Buxhet në takimin që ka pas pak, me kërkesën e kryeparlamentarit dhe kryeministrit, e ka zbrit për 2 niveli, dhe më thonë tash nuk i kemi 12 koeficienta, për i kemi 10 koeficienta. Pastaj vlerën cilën e ka deklaruar si ofert kryeministrin bashkëpunim me ministrin e financave, e kanë përkthy, dhe më thonë, në koeficient. Edhe rritja, paga mesatare për para se ngritjes, ka qenë 427 euro, ndërsa tash është 542 euro, që është një rritje solide, po jo e mjaftueshme. Këta kanë kërku sindikata se mu po më prejkë dhe fjallët e profesorit, se unë vetë jëmë si mlanë që 25 vjetë në universitet, kështu që e bashkëndjej edhe këta, por kanë kërku një trajtim në një vlerësim. Një gjë i cila në vërtet ishte prekse, që koeficienti i mësuesve është bashkë me ata të cilët janë... Mirë, po për pas mësuesit duhet në pas kujdes dhe në shkollat mesme edhe në këtë sistemin arsimit, po në arsimin parauniversitar janë edhe administrata, pastaj në punëtorë në ndemës, edhe aty në duhet me bo një rritje për arsye se na krejt edhe procesim simore dhe cilësia varet dhe më thonë edhe prej tyne. Edhe kështu që gjithë duhet në pas një tretman edhe një rritje të ndishme për më një gjithë barabartë dhe ata mësë milionone. Një pyetje që paka shumë e shtroj. Pse ka para për qeverit, zëvendës ministrat që tha 30% e nuk pas ka koeficienti për këta? Profesor Gjaviti e tha dhe mrena sistemit arsimit parauniversitar mundot gjithë kanë master edhe prej parashkollorit, po më varet prej kompleksitetit të detyrave dhe më varet prej kualifikimit paga. Gjitha këto pozita për cilat nga po flasin së nësë jemi thonën për me politikisht për me bisedu për këtë qashtje, mirë po këto janë pozita të përkohshme. Sot mund të jesh ministër, nesër mund të mos jesh. Sot je një vozec i cili e ki agjendën 24 orë të ngarkuar, po nesër përfundan mandatis bashku me ministrin ose kryeministrin të ndëmëthon, ndërsa pozita si më dhonë se të është pozite qëndrushme. Unë e di pse po luftojnë këta, edhe jam gjithmonë me ta, se unë jem pjesë e këtij sistemi, e bashkë njej, kërkojnë me qenë vlerësum, po
është edhe një mundësi në kuadrë të këtij ligji. Zdia e keni vrejt është një nen i cili thët, po është pak ma vështirë i zbatueshëm dhe kërkohet një transparencë, kërkohet edhe një kujdes, kërkohet besa zbashku me qenë shumë të kujdesshëm, edhe këta me qenë pjesë e ndërtimit politikave, është vlerësimi performancës dhe sistemi gradimit, edhe konform këtij sistemi, domethënë paga një mësimdhënësi koeficienti mund të rritet deri në 3.6. Natyrisht se kjo ndën kohë, kjo dën vlerësim, është një proces shumë i vështirë, por këta kanë qenë pjesë gjithmonë të ftuar, besoj që kemi zëvendësministrin këtu, ku e ndërtu politikat e tilla. Unë e kuptoj që këta, edhe zbashku me neve, edhe nxënësit janë ngarkuar, që një reforme një pas njëshme duke kopjuar, pa adaptu për sistem, domethënë, reforma në sistemin e arsimit, ja kem nisë me trajnim atje prej sistemit kanadez, dikur e kem një sistem finlandez, dhe kem ndërtu një kornizë të kurrikulit do, pa u trajnu mësimdhënësit sa duhet, performanca a nivelli arsimit, e dim tash çfarë gjendje kemi ra, por po kërkohet gjithë me kënd përkushtuar, me pas një performancë më të mirë, nxënësit janë të interesuar për cilësi, e prej kësaj gjendje gjithë jemi të hup. Gjithë jemi të bëngosur. Po, nëse ke... Okej, po. Zoti këshiltar, dëgjoj. Ky ligji po bëhet detyrimisht karshi Bashkisë Evropiane dhe BES. Ligji bëhet një herë në 20 vjet. Na dëshirojmë në ligj mu vendos ku duhet me pas vendin ton. Andaj po e them edhe një herë, performancat, mësus fillestar, mësus dalluar, mësus merituar, mësus karriere leni, që sa vite flitet, janë gjeruzime administrative, dokumente, tjera strategji, asgjë s'është bë. Por edhe si kur të bëhet kjo nuk ka absolutisht mundësi ti përfshin 23-4.000 mësimdhënës. Kanë me dalë dikun në krejtë Kosovën 500 mësus karriere, dhe ata ndoshta kanë me dalë me ndërhyre në mahallave edhe me ndërhyre në njerëzve. Kush, cilat instrumente do të bëjnë vlerësimin e mësuesit? Do të bëjnë këta drejtor që po vendosën, që jemi ndjeni na, nga kush? Andaj, atë performancën harrone se shumë po utohen dhe ka me pas përqamjet mëdhaja tek mësimdhënësit për te. Ne mund të bëjmë vlerësime të ndryshme, por mos t'ja qesim koston në kuptimin e asaj. Njëherë t'i trajtojmë mësimdhënësit që janë të gjithë mësimdhënës, të diplomuar në universitetet tona, të përkushtuar për me bë punën, vullnetarisht i kanë hi aty profesionit. Madje një pjesë të tyne e kemi me mbi 30 vite në arsim. Unë kam lënë vitin 36 që punoj. Dhe nga shkolla fillore e mesme, nga fshati në qytet, i kemi pa dallimet. Edhe kulturore të atyne lokalitetet ku kemi punuar, nuk mund të hynë vlerësim Rahoveci me Helsinkin, ashtu që shpo dëshiron botat në sheneve. Andaj, këtu performancën harrone, kjo performancë po sjell hutit madhe, kjo s'ka mu bo. Na ta bëjmë njëherë sot sa t'japim pak mësimdhënësit. Atëherë, e du një mendim edhe prej te zoti Mustafa dhe... Do më thonë të sëromi, ligji për pagat është çështja më e mirë që i ka ndodhur i veni dhe që komi ndodhur. Për arsye se o dosht më bo ky ligj, edhe me audit më bo rangimi, edhe më bazë të përgjithësive. Ku mendoj që është bën i gabim i madh? Si kur shoqëria jonë të kishte qenë pak më e vetëdijsuar në këtë drejtim, na është dashur me i thonë. Rangimi në këtë ligj i mësimdhënësve me koeficient është nënçmues. Na duhet me e pranu, si shoqëria është dashur me e thonë. Dhe na shoqëria është dashur me shku te zbashku me i thonë zbashkut, ju mboni mësimin. Shoqëria kemi me organizu me protestu për juve në mënyrë që me u përmirësu rangimi juve që e keni me koeficient në kuadër të ligji. Kur zbashku e ka po që nuk ka asnjë reagim për shoqërisë, janë detyruar këta vetë me e bë këtë veprim. Edhe pastaj kemi viktima, absolutisht pajtu me gjithë që viktimat këso janë fëmijët ata cilët nuk e kanë meritu. Vlerësimin e performancës. Unë e kam dëgjuar në debate tjera, disa të ashtu quajtur ekspert, kër e kundërshtonin kërkesën e zbashkut, u lidhnin me performanca nuk është e mirë, cilësia arsimit nuk është e mirë. Mos harroni. Qysh në vitin 2013 për herë të parë është kryer licencimi i mësimdhënësve. Janë kriju instrumentat për vlerësimin e performancës. Pjesë e grupeve punuese për hartimin e atyne udhëzimeve dhe instrumente për vlerësimin e performancës ka qenë zbashku. Do të thotë zbashku asnjëherë nuk e ka kundërshtuar që mësimdhënësi më nënshtru vlerësimit të performancës. Po mësimdhënësi nuk mundet me e vlerësu vetën, ai vetëm 10% e vlerëson vetin, vetë vlerësim ban.
Pra, nëse nuk është bo vlerësimi i performancës që me nxjerr prej sistemit, ata të cilët nuk e meritojnë, nuk është fajtor Zbashku. Janë institucionet që e kanë obligim me e bo vlerësimin e performancës. Pra, këtë drejtim po e shoh që po na mungon që ky sensibilizim ose hajde ta bëjmë sot ta bëjmë një thirrje sot. Ti themi Zbashkut, filloni ju punën, na po protestojmë për ju. Na po dolmi para kuvendit. Na po themi deputetëve, nëse vërtet arsimi është prioritet, nuk mundet me qenë 6 herë më i ulët se shkolla më e lartë ose koeficienti më i lartë. Nuk mundet me qenë. Nëse dojmë me përmirësu cilësinë arsim. Ose tjetra, na kemi po 9 ditë janë grevë, sot ditë përpara ka qenë e paralajmëruar në greva dhe çuditërisht. Asnjë zavendës kryeministër, përveç kryeministrit që është po me këtë punë, asnjë zavendës kryeministër s'kemi pas asnjë prononcim tyre për këtë çështje. Asnjë ministër, asnjë deputet, asnjë zavendës ministër. A ka plot deputet që në momentin që kanë me lënë mandatin, kanë me u rikthy me punu mësues, se janë mësimdhënës. Dhe tash e sheti atë mjerimin moral tyne për arsye se si ko mundi mirë një deputet i cili edhe për çështjet më banale reagon me postimet ndryshme, por nuk është prej asnjë mendim për grevën. A është e mirë, as është e mirë? A ka mundësi me u eliminu kjo grevë, në mënyrë që fëmija me u kthy? A janë të kënaqur edhe ata me pozicionin që është bë mësuesve? A kanë me pos fytyra ata deputet, ministra, zavendës ministra, me ju dol përpara nëse i takojnë nesër mësuesit e tyre, a këta kanë leju dhe nuk kanë ngritë zonin që mësuesi i tyre është gati i parafundit në hierarkinë e koeficientit. Prandaj po them, kjo ka filluar me hyrje në kategorinë e krizës morale shoqërisë, më shumë se me një rast që na po mirë me konkretisht. Zoti Rexha. E para, vetëm lutem, na lutë ky debati si e pastaj jap edhe këtë mendimin esencial. Debati si po e? Debati i kundërthënës, po themi. Shiko, unë kam përshtypjen të e lexu, kohët fundit nuk jam prononcu publikisht, po e kam lexu me shumë vëmendje shpesh ligjin. Unë kam përshtypjen se ligji është kështu, ligji është hartuar, duke u nisur nga paret, duke dalë te koeficienti. Jo e kundërta, duke u nisur nga profili profesionit i punës, duke dalur te koeficienti, mandej paret prej asaj dalin lehtë. Kam përshtypjen se kjo çështje, pse shpjegimet thëshin jo, veç 400 veta janë prej këtyre nivelit 5 dhe 6 e nuk është ndonjë problem. Më fal, niveli 10, 11, 12. Domethënë janë ma pak janë çitja rrogën e madhe, këta janë shumë, është vështirë, hajt 1.95.5. Këtu mendoj se është çështja jo e logjikshme. Edhe mendoj se këtu duhet të bëhet diçka. Mendoj se duhet të shikohet ky koeficient për mendimin tim. E dyta, pagat në Kosovë, problemi më i madh në arsimin kosovar janë pagat lineare. Pagat duhet ta bëjnë dallimin mes të mirit e të keqit. Më fal, të keqit, jo të mirit, po them. Mirë, pa ai që ose ta fush konkurrencën, po. Kosovë, ai që i ka punë të mirë me drejtorin komunal edhe me kryetarin e komunës, i ka mirë punë edhe mos shkoftën në punë asnjëherë. Ai që është i mirë edhe mbytet të i punua dhe shtin paret veta në punë, kam thënë disa herë, ai nuk i ka punë të mirë se bën kontrast. Kontraston e çet atë sa i keq është. Domethënë, paga duhet më shpreh, stimulime duhet me shpreh cilësinë e punës. Te Zbashku, unë kam një problem se ju, për shembull, nuk i keni shfrytzuar gjitha mekanizmat para se me hyrë në grevë. Unë mendoj se kisha pas qef, me ju pas pa, një herë me ba pika 1.4, ligjit për grevës, thot, në 6.4, thot, me dal një herë me protestu para institucioneve, 24.000 vet i ke, 26.000 vet i ke prindit, me tregu, me kërku, me thonë, para se me hyrë në grevë, kisha pas qef me pa këto. Kisha pas qef me ju pa ma kreativ në tregimin e pozicionit tuje, jo veç me hyrë në grevë, sepse kam përshtypjen se s'po ju dhem shumë punë e fëmis. Jo lutem. Në anën tjetër, qeveria kisha dasht para se me i dhanë 15% që në asaj kanë dhanë 0.2 që kanë ngritë vlerën e koeficientit, kisha dasht, kur ka qenë zotin e hatë zavendës ministër, kjo ka qenë zavendës ministër, tash është marrë me qenë zavendës ministër, 8 vjetë zavendës ministra, me qindra këshilltar në nivelin e krye parlamentarit, presidentit, krye ministrit, ministrave, me qindra, me miliona, me ditjet edhe udhëtimet. Vetëm këto me i hek, nëse do t'i hiqte, edhe 2 euro nëse kursehen, qeveria kish me qenë, populli kish me përkra, kur kish me hy negociata me sindikatën. Nuk është e sinqert. As pala, as kjo pal, as kjo tjetra. Prandaj thash në fillim, kam përshtypjen që hipotezat e palve janë për me petrifiku, me i forcu pozicionet e veta, jo me zgjedh problemin. E ka zgjidhje.
Mirë, po zgjidhen ma thunë në fund emisionit. Agnesa, pas... Jo, normal, pyetja fundit është se cilja, me dhënë, Agnesa, ju jeni kundër grevës, por gjithashtu dhe i për krani, mësim dhënësit. Ma thuj se kjo, diçka, si arsyeton një zotë. Pastaj, zotë Jonuz, le të më thotë, mbas këtij debati që ndëgjoj, pak i vështirë është roli i nxënësit kështu në krejt këtë mes. Mirë po, para se me dalë të përgjigja konkrete, do shta veç kisha pas qef me unë ndërlidh me para folësit edhe diskutimin para prak. E lexova edhe po është realisht dje është mëri marrëveshje mes protestuzve të Los Angeles në Amerikë, cilët me të njëjtën, do më thonë, i kam pas paka shumë kërkesat e njëjta. Do me thonë, i kemi pas disa protestus në mësimdhënës që kanë protestu për ngritje të përqindjes së pagave tyre dhe gjithashtu, jo veç ata, kanë kërku që me ushtu, do me thonë, edhe punëtor mjekësor në shkolla, me ushtu mësimdhënës që kish me indimu nxënësave tyne me udhëheq ma mirë, me pas orientim ma të mirë në biblioteka, okej, na spelypim ata, e dina që jena shumë largë. Mirë, për çka du me thonë, unë është që realisht që a kemi bu në sistemit arsimit në vendit tonë dhe cilësisë arsimit në vendit tonë, shkatrimin që a kemi bu është fakti se gjithmonë për gjatë krejt viteve, për qatë sa unë e punoj me këshillin e nxënësave, po dhe vetë kur kom qenë nxënëse, për gjatë krejt viteve na jena marrë veç me maje icebergësh, pa realisht me u fokusu edhe me u bu krejt një për me mbri qatë qëllim, që ishdo është me pas gjithë, me qitë arsimin prioritet në vendin tonë, prioritet bashk kombëtar, i cili pastaj na i kishë regullu neve dhe gjanat e tjera që i kërkojmë. Na kemi probleme në arsim, edhe gjithmonë kapemi për një ose dë. Na vjen Piza, gjuhemi të Piza. Na vjen greva, gjuhemi të greva. Na vjen testi maturës, gjuhemi të testi maturës, në vend se me imbledh gjithë forcat, sepse po themi që krejt kemi një interes, kitë po dojna me pas një nxënës që del nesër ma i edukume dhe ma i shkollum prej shkollave tona ose prej institucioneve tona, në vend se me imbledh forcat edhe gjatë krejt kohës, kjo dhe me protestat të ndryshme, që edhe u thanë, me lobu për një arsim ma cilësor, që na i kishpru njeve do kushle ma të mira, se mos harane, për nxënësin tonë nuk është problem greva, për nxënësin tonë është problem që na ja u kemi gërdit shkollën, kështu bukfalisht ja u kemi gërdit shkollën, tu fillu prej momentet kur një nxënës është në klas, edhe duhet me u ballafaqu me një infrastruktur të dobët, për të cilën tashmë po dihet, me një mos praktikim të teorive që i marrin, edhe me mësimdhënësa të pakualifikum, edhe me kurse private, edhe me tekste super të papërditësume, me gjuhë seksiste, me gjuhë raciste, edhe me mungesë të teksteve në anën tjetër, edhe me mungesë të metodave atraktive, edhe në anën tjetër me mjedis të pasigurt në shkollat e veta. Paramendo sa shkollat na këto shkallët emergjente i mbyllin me dru, as nuk din qysh me i përdor ata nxënës sa nesër me bo me ndodh diçka. Siguri derisa të mbrishte shkolla, do më thonë, i kemi shkolla të pozicionume në hapësira kur secili nxënës, për disa për flasim, derisa shkon atje ku me diçka mundet me ndodh dhe lemo që kemi rastit tilla të dituna shumë. E krejt këto probleme, që mos mja nisë me i përmend krejt, na kena rezultu në fund ditës me një krasim, me ashtu plus ekstra, do më thonë përveç krejt mangësive që i ka sistemi arsimor, prej cilave definitivisht dëmtohet nxënësi jonë për gjatë krejt rrugtimet, kjo, e thash, është veç një majë tjetër e icebergut, po që kjo majë e icebergut adin që apo na i bën nxënësave tonë sot. Si pas vitit kalendarek, nxënësit i bjanë mi pas 186 ditë mësime të plota. 186 ditë mësimesh, hekja 30 ditë që kanë festa, edhe këto plus është janë ndërlidhja të festave nëse na binë të shtuneve dhe i mbajna të premte. Me një analizë tjesht, na del që prej shtatorit deri në qershor, një muj të plot, nxënësat nuk shkojnë shkollë. Do me thonë, 168 minus 30, se di sa na mesën, 186 minus 30, 156. 156. Plus dhe ditë grevë që bëhë nesër,
bohen 146. 146 orë mësime për një nxënës, për kokë nxënësi, i cili, po flasë për arsimin para universitar, i cili i ka për afërsisht 5 deri në 7 orë brenda ditës, edhe i shtim aty në 40 minuta orën, edhe një pushim gjatë, edhe një pushim shkurt, i bjen që nxënësit i mbetin 4 orë të plota për mësim. Për 4 orë të plota mësim, mendojeni që a i kina bona, vish 4 orë i kondit. Mendojeni që a i kina bo minus 44 ditë mësime, e nëse jashtojmë edhe 10, edhe 20, edhe 30 tjera. Apo presim na që shkënzans ka medal i mirë prej shkollës në qëtë periud? Jo. Jo s'del. Kërqy s'del. Plus me ato shtesat e tjera që i kemi për shkak si pasojë e sistemit, për cilat na krejt duhemi me uqu. Mos harroni t'ju them, dje ka qenë mbledhja e këshillit drejtues të këshillit nxënësave. Ta dini që fatmirësisht ose fatkeqësisht, se di sa i kemi kontribu kësaj çështje, po jemi të i majt me zër, mos me uqu në protesta. Jemi të i majt me zër, mos me uqu protesta. E nëse na uqohet edhe nxënësi, na kina me mbri, pikrisht. Arsyeja pse po i mbajmë është sepse na nuk po dojmë me shtu edhe një moment tjetër kaotik vendit tonë. Për që ato, po thirem edhe po thojmë, me ndoni për neve, vish në cilësin e prindit, hiç nuk po nanin a jeni mësimdhanës, a jeni qeveritar, a jeni qka jeni, neve, vish në cilësin e prindrit me noni. Me noni si prind për fëmijën e juj, edhe për fëmijën e kojshiut juj, qka jeni tu i bo për shkak të mungesës që aje ka në shkollë. Sot, hish ma largë, këshillin nxënësave të Gjilanit, se ka njës nxënësat me bo një analizë të thjesht, kështu bashkë me matë sa ka me umbri me përmbyll plan programi mësimor, edhe shumë thjesht, bile i mora se para se me ardhë në emision mi qunë, klasa 10, landa e fizikës, vish kështu analizë thjesht, mos t'i him ta ma me plan program, vish me numër të fletave të një librit, po flasim, që është imbushën me mësime. Klasa 10, prej 214 fletave, mësimeve që mundët me i pas potencialisht në fizik, deri që tash i ka mësu veç 78 fleta. Mos të harrojmë që kur të kthehet në shkollë, ka me pas ballafaqim me vlerësim për 2 semestra që i kanë metë, për 2 qështu tash. Po dhe 2 gjysmëvjetore. Po, 3 mestra. 2 i kanë metë, 2 nota si ka kry. Edhe i ka 214 mësimet pa mësume. Klasa 11, 54 i ka mësu në fizik, 156 si ka mësu. Klasa 12, 89 i ka mësu fizik, 206 si ka mësu. Nëse s'kthejnë mësim, që to lëndë, që to mësime, kanë me të pa mësume. E kjo nxënësit, hiç nuk i interesan qa kanë me bo qeveritarët edhe zbashku. Jo. Po interesan mësime. Me thonë drejten, ndoshta është rasti i parë në zonën e debatit që diku i lejoj ma shumë se 10 minuta me majtë monolog. E ka marrë pjesën teme lirisht. Por për faktin që ishe në Bres Lanse, nuk ndërpreva. Faleminderit. Unë s'kam që shtoj, ne edhim që gjysmë vjetarët na nuk i kemi të ekuilibruar. Dhe më thonë e kemi gjithonë e parë shumë atë kurse dytën edhe dojë që me ekuilibru, për më se ndodhë kjo që tha parafolsja, që më në metë mësimeve se gjytori dytë është shumë maj gjatë dhe pësimi është shumë maj madhë, pajtohen. Për para se kemi pas, ne dikun shkurt e kemi përfundur gjithonë e parë, për para e kujtohet, e jo të sukurtar që përfundojmë, me 7 shkurt. Edhe i kem pas shumë të ekuilibrum edhe gjysmën e program për me kem livruar gjithonë e parë, gjysmën e kam vetë gjithonë e dytë. Po, kalendarën shkollore bën Ministri Arsimit, me ligj, e nxjerr ligjin për kalendarën shkollore. Problemi është keq këtu që ne arsimi për fat keq pas luftës, se kemi trajtuar si prioritet, pej pas luftës. Ti shumë marrë vesh, ta kishim trajtuar prioritet kombëtar arsimin, nuk kishim marrë këtë gjendje. Qeveritë vërtet kanë ardhur shpesh edhe me arsim, po kanë ardhur me gënjeshtra. Kanë qelë universitete në kohë fushatës, dhe kanë premtuar në kohë fushatës, normalisht rritje pagësh e kështu me radhë. Po nga ana tjetër zbashku, kryesisht është marrë veç me materialin, nuk ka marrë shumë me çështje tjera. Unë kisha pas dëshirë shumë që zbashku me dalë bashkë me mua me protestu pse na nuk kemi ende asnjë tekst shkollor në arsim profesional. Asnjë tekst vetëm shkollor si kemi. S'ka shkelim më të madh drejtat mia se kjo.
Ose për shumë që kemi tekste seksiste, ku dione, që kemi shpesh materiale shkollore që zbajnë, që kemi raste kur gjykatën e në këtheni pedofil në shkollë, ne kemi të diku si pedofila e këthen gjykatën me vendim. Dhe më thonë, në këtë kjo do të thotë që ne kërkon si jemi me sistem arsimor se nuk e konsiderojmë prioritet. Ne atë marrë vesh me këtë populatin, arsimi është prioritet. Kjo që po ndodhë tash, me këtë këshia që i ka një të mirë, po sensibilizohet opinioni publik që ma në fund për arsim dikush po flet, dikush po proteston, dikush po debaton, sepse ne veç kur ka ra pisa o tha dhe këtu, u ba sistemi që ka i dopt. Ne me qindra herë kemi thonë në studien tonë që si jemi kërkon me sistem arsimor, ne na thashën ministrat që ne jemi më të mirë në region me sistem arsimor. Po jo se pisa tregoj ku je. Po u përmend performanca. Unë nuk kam nevojë me mat performancën fare kolegu tem këtu. Performanca jam të fëmit. Ku ja testoj fëmit. Nëse fëmit i kanë arritur objektivat, performanca e tyre është shkëlqyeshme, ja arritë rrogën më një herë. Deri sot arrim te performanca që fëmia jonë është performancë. Në kurs kemi bërë sistem arsimor të mirë. Këto dokumente që i bëjmë ne me PowerPoint, me kudiun e ku që me shku tash në orë, dikush me konë shumë i mirë të me një orë, e me një 10 orë tjera si ma në heq, kjo nuk s'ka rezultat. Bota civilizume e din. Shkon me test jashtëm, e matë performancën, me test që matë mirë, me test objektiv, edhe thuhet, mësusja filani e klasës 5 i ka realizuar të objektivat, ka dalë 80% arritshmëria dhe kësaj do me arrit rrogën. Pagën. Mirë, po. Mirë, me gjitha të nuk, Gjavit nuk muj me te kalu, vetëm pak, pa e debatu këtë qështjën e Agnesës. Me gjitha të një mendim të asaj që tha, me renditin ja 20 problemet cilat vërtet ishin shqetësuese. Na gjithë i dim këto, por nuk i themi, edhe nuk i themi sinqerisht, edhe nuk i trajtojmë sinqerisht. Unë thash pare në veprimet e paleve nuk i shoh brengosjen për fëmijën edhe brengosjen për cilësinë, po e shoh mobilizimin për me forcu edhe me petrifiku, me ngurcu pozicionin e vet. Kur kush në këtë rast nuk ka drejt para atyre fjalëve, me vazhdu me pozicionimin e vet. As Zbashku, as ministria, qeveria ka bo një hap në drejtim të Zbashkut, Zbashku nuk ka bo as një hap, pos greves, edhe nuk besoj që ka të drejt me vazhdu. Duhet me hy të dytë, në korniz, unë i kësha fut në një salë, 2 delegacione në një salë me 50 nxënës. E nxënës le ta shohin se kush e ka sinqerisht e kush jo. Po ashtu, të dyja pale duhet me bo nga një deklarat të purifikimit, të pastrimit. Nuk mundet qeveria me thonë që unë e du vërtet nxënësin shumë, kur i ka 300 këshilltare, 100 zëvendës ministra, e është e stërngarkuar me sjellje jo të mirë menaxheriale të paras publike për cilët dhe jemi të folë qëtash. Prandaj unë mendoj që duhet mu pastru një herë para ka një deklarat me lëshu se ne bojmë që mos që me gjithë gjitha parët e me thonë jo s'pas ka moj. Që s'pas ka moj, kishtë edhe zëvendës ministra. Ka. I shkarkon. Pikërisht, që ka po duhet. E ki sektorin civil, e tash mos ty në reformim të mirë, pa ata duhet me të regu për kushtimin e vetë në drejtim të palës tjetër edhe të fëmive, edhe palë tjetër edhe Zbashku, duhet me të regu një hap, ende se ka bas një hap në drejtim të qeveris, realisht. Është 30, 3 forma po të njëjtës gjë. Edhe duhet të hynë aty që jo të merrem vesh, po ta bëjmë një zgjidhje sistematike. Zgjidhje më afatgjatë. Koeficienti duhet rregullohet prej profilit, prej rolit të mësimdhënësit, edhe si edukatori i fëmijët, jo si një njeri, haj që është në mahall aty, që po e shohim ne. Mirë, faleminderit. Shkojmë reklama dhe kthehemi te pastaj të Neatit ose te zoti Mustafa dhe te Zbashku, pastaj te zoti Klamaj. Kthehemi në studio, atëherë aty ku mbetëm pak ndoshta një përgjigje edhe për Agnesin, për atë narracion i cili realisht nuk është lehtë mos sfidu. Pa i përshkrimi që e boni Agnesa është i mirë, është real. Po natyrisht na s'kemi po edhe kur këshillit nxënësve asnjë reagim kur janë lidh festa, domethënë kur janë hub ditë. Kështu që këshilli i nxënësve është mirë domethënë të ardhmen, edhe kur lidhen festat, është mirë dhe atëherë me reagu dhe me kërku Ministrisë Arsimit që mos me e bë këto në mënyrë që mos të humbën e ditët. Përndryshe pjesa tjetër absolutisht qëndron, ka pas edhe jo
ka pos prononcime, po flosmi për reagime tash, ose po flosmi me protestu për ditët që humbën. E sot ditë neve na lidhen me festa, po zakonisht nuk po ka reagime që po ka tash për këto 9 ditë. Këto 9 ditë kanë me qenë vështirë me u kompenzu. Pavarësisht prej asoj se ja do të mohet mësimi, ja nuk do të mohet mësimi. Edhe nëse mbohet, prap gjendja emocionale e fëmijëve nuk mundet me qenë e njëjtë, tash si kur ato do të zaventsohen mas 1 muaj, mas 2 muaj, mas 3 muaj. Në këtë situatë, më shumë ndoshta se so zbashku edhe se so qeveria, pozitë më tronë kanë qenë drejtoritë komunale të arsimit. Për arsye se këta kanë qenë adresa e parë e prindërve në kërkesën e tyre që me fillu mësimi. Dhe tash na kemi po komuna, të cilat kryetarët e komunave në vend që me e thirr asociacionin e kryetarëve të komunave, me e thirr zbashkun, pastaj bashkarisht ata me zbashkun me shku te kryeministri, te qeveria dhe me thonë, "Ok, hajde ta bëjmë zgjidhjen." Kanë tentu pastaj me bë përçarje të grevës. Dhe çka kemi po? Kemi po ripozicionim ose forcim pozicionimit zbashkut në pozicionet e veta që i ka bë. Kështu që, po them, prej fillimit të dy palët, po në këtë rast më shumë kisha thonë pala e cila është dashur me qenë më tolerante, se nuk është qeveria, nuk është ministria, nuk është drejtoria komunale, aja e cila mund të mi kthy fëmijën në shkollë. Vetëm jam mësimdhënës. Është zbashku. Dhe nëse na zbashkën e njohim me ligj, unë jam shumë i bindun që një presion i joni, i prindërve, i qytetarëve, ndaj qeverisë më përmirësu dhe njerë, po tham, pozicionimi i koeficientit, do ta kishte detyruar zbashkën qysh nesër, këta me riu kthy mësimit. Mos me u marr këta me pozicionimin e tyne, me anën morale e tyne, po mirë me na. Na po bëmi ata ushtarët e tyre në vjen e port frontit, dhe saktarja ta kryen atë punën e vet që duhet me e bë, që duhet me e pas me nxit. Kështu që nëse sot dol me vesh te greva, edhe domosdoshmëria për me fillu mësimi, është mi debatin ta orientojmë krejt atje. Po nëse dojmë të hymë pastaj edhe ka vlerësimi performancës, cilësia, trajtimi, mos harroni kur kanë dorë rezultatet e testit PISA, ju e keni po që mbi 90% e atyre që janë marrë ose që kanë dhënë vlerësime prononcime, edhe sot nuk e kanë të qartë çka është ai. A vlerësim, a është një holumtim që bëhet, a çka? Nuk i din. Edhe nuk e kanë ditë dallimin që na ju kemi nështru PISA-s, kur alo e kemi pas një kurikul e cila ka qenë me arritshmëri, ndërsa PISA kryesisht bazohet në kompetenca. Pro këtu ka qenë, nuk e pasqyron aja punën që e ka bërë mësimdhënësi si shkollë. Nuk e pasqyron as dijen që vërtet e kanë nxënësat. Po ka qenë sistemi që na ju kemi nështru. Dhe për herë të parë ideja për PISA në është vitin 2012, ta kena mojt konferencat herë të mëdha ndërkombëtare dhe kemi thonë, jemi para dy dilemave. Me apliku për në nështrim testit PISA, ku mujna me dollë të fundit, dhe mos me apliku dhe me mashtru vetin që jena më të mirët. E para mund të ketë pasuja politike se deli fundit edhe e merr sulmin. Është logjike. Është logjike. Dhe tash, na kemi thonë, ma mirë, pikërisht Gjermania dhe Amerika kanë qenë dy shtetet e para të mëdha, cilat kanë qenë më së dëshpruar se kanë që e kanë sistemin më të mirë, ndërsa kanë dalë përfuni mesatarës. Edhe sot Gjermania në 16, po atëre që kanë boja në zata. Kur ka dole rezultat, u kriju një këshill kombëtar për arsim, edhe e kanë vendosur. Po e bojmë prioritet, s'po e bojmë prioritet. Mos harroni na kena pasur 2-3 mandate të qeverive ku kryeministrat s'kanë pasur këshilltar për arsim. Sot kryeministri e ka një këshilltar për arsim të jashtëm. Prapë nuk e ka të brendshëm, që do të më e pas. Kryeparlamentari s'ka këshilltar për arsim. Unë jam shumë i bindur se kur këta tre të më thonë hierarkia me e lo shtetërore, me i pos këshilltar për arsim, ama tamam jashtë arsimit. Unë jam shumë i bindur që Ram Lika me e pos 8 orë, 10 orë, punë të rregullt. Ndoshta nuk i short e ky gabim që ka ardhur tash në listë, te ky pozicionim, se kish mujt me e thonë fjalën e vet para se ligji ta kish marrë formën e projekt ligjit. Kështu që ky sensibilizim, ky sensibilizim i joni po na ndodh veç kur po ka greva, edhe kur po na dalin këto rezultate të tjera. Zoti Ligaj, një përgjigje duhet tash për kësaj. Unë po lidhna prej diskutimit që boni Zënjusha, me të vërtet shkolla nuk o bo një ambient tërheq për nxancë. Unë ku kam qenë nxancë, e kem pas 6 ditë një javë mësim, edhe ku e kanë këthujnë 5 ditë nuk më qajtë, je manku të shpia pëse së përshko dhe një ditë. Dhe sëtë ku t'ju thonë fëmijëve të mi, ata i thojnë prindve për në tregon pralla. Dhe më thonë, as nas jemi në gjendje me afru një ambient të përshtatshëm edhe të mirë nxancëve për me mësu, pa as arsimtarit ja. Për arsye se, e thash edhe
dje një debat, arsimtari dënë me performu, me pas rezultat, sikur se biznismeni që dënë me pas fitim. Po për me pas rezultatin e mirë, a i duhet me pas krejtë rrethanat e mira, pagën e mirë, një vlerësim të mirë në shoqëri, kushtet, pajisjet, kurrikulin e duhur, tekstin mësimor për cilin bisedu me kështu më radhë. Pastaj, po lidhna edhe me bashkëbisedues. Pa marrë parasysh, kjo është një humbje për gjithë shoqërinë tonë. Edhe nëse kompenzojnë në mësimin, ato rezultate mësimore, ato të arritura që është desh në nxënëse janë të pa kompenzueshme, se vetër periudha e shtymes, mungesa e orëve, demotivimi e kështu me radhë. Sa i përket prioritete në arsim, gjithë kryeministrat dhe ministrat që s'di sa mandate kanë pas, domethënë me plot goje kanë thonë, për realisht nuk kanë vepruar. Edhe unë plotësisht pajtona me gjithë bashkëbisedues që me të vërtetë duhet me pas prioritet, me i shtu fondet, edhe mësimdhënësi me pas një vlerësim duhur. Sa jeni ju ndikus në ndërtimin e një koncepti brenda qeverisë? Unë po tregoj drejtën, jam angazhu shumë vonë, me një tetor ja kom nisë, edhe pse kom pas një ofertë pak më herët, edhe ja kom përgatit një koncept për krejt sistemin e arsimor kryeministrit, edhe njëkohësisht një koncept tjetër për arsimin profesional. E pikërisht disa ndërhyrje, ju këtë vit me siguri e dini që buxheti për arsim është rrit rreth 12%. 1 milion euro shtesë janë për arsimin profesional për sigurimin aksidental nxënësve edhe për disa çështje që lidhen. Pastaj, për herë të parë, 100 pozita të reja, Ministria e Arsimit ja ka arrit me nxjerr për asistent për fëmijë me nevoja të veçanta, që edhe kjo është kosto për buxhetin. Domethënë, janë disa lëvizje pozitive, po nuk janë të mjaftueshme. Për herë të parë edhe kemi edhe programin nacional për rinin, ku o fut sistemi i garimit, o fut sistemi i sportit, kur për me bo matërhece edhe me gjithë përfshirëse, ku gjithë fëmijët, jo vetëm ata që kanë talent, po fëmijët me nevojat veçanta, munden me i shfaq, domethënë, prioritetet e veta me i fitu disa çmime. Gjitha kjo është një kujdes pak më i shtuar e qeverisë, po përsëri është shumë larg asaj cilën gjithë ne e presim për me ndiku në ngritjen e cilësisë në arsim edhe për mi bë gjitha palët. Jo, ka kërku qëndrim, sqarim, mas që foli Agnesa, apo? Po, edhe me Agnesën, edhe me profesorin Regjej. Ndëgjova me vëmendje, profesori fillimisht tha se grevat dhe protestat nga Zbashku kanë ardhur që nga viti 2002 e këndej. Madje mas luftës kemi pritë që neve na falendrohet dikush qoftë edhe me një letër publike, me një fjalë publike që falemderit keni bë atë punë, këtë punë me borën shi edhe nën presionet mëdhaja të pushtuesve e tjerë, por ato po e lem. Deshta ti thëmë profesorit Regjaj nuk dia ka qenë me 8 shtator në Prishtinë. Zbashku vetëm vitin e kaluar kalendarik, se nga 2016 debatohet për këtë ligjë dhe për kërkesat tona ku duhet jemi të ligji. Ne, në greven e janarit 2018, kemi bë greven një orëshe. Në gjithë Kosovën, është respektuar dhe ka dalë shumë me organizuar. Me 8 shtator, ne jemi njës drejt Prishtinës gjithë kryetarët e shoqatave sindikale të shkollave. Këte duhet them se në qëse janë 1300 shkolla, kanë qenë mbi 1300 vetë në Prishtinë, me autobus nga gjitha qytetet e Kosovës. Edhe kjo grevë kur gjonë nuk i dha me reflektu pozitivisht Komisioni Parlamentar që punon të i Ministrit Jak Xhillarin këtë drejtim. Edhe kur e pamë se edhe këtu s'pati rezultat greva para qeverisë, para ministrit që dolem gjithë sindikalistët, atër bonëm grevën një orëshët e dhjetorit. E bonëm me 27 dhjetorit e grevën. Por sëri doli grevë shumë e organizuar, që u desh qeveria me menduar se këta diçka nuk po rinë rahat. Dhe mëndej doli vendimi 10 janarit, ku ishte i pranishëm edhe ministri. Ma dhe ministri me fjalë të mira, kështu në thëke, po këto sukur në provokone ndjenjat tona, se ta na jemi me juve, jemi përrit, jemi bashkë, se dhe ashtu na duhet kuptomi bashkarisht si partner të Zbashku, të Ministrisë së Arsimit. Edhe kemi insistu vazhdimisht. Mirë po, ministri kur votum na, unanimisht se do të shkem në grevë, a i tha jo, unë nuk jam për grevë, por jam për rritjet pagave. Po si me rrit pagën? Kur do të arritish? Edhe nuk jep ke afate. Na u këthym edhe greva filloj. Kjo sa po du me thënë se, a mos flasi se kryetari Ramone me bashkëpunëtorët e vetë, a i veç me shku me në senatorium tash.
Nuk ka lënë derë pa shku, nuk ka lënë njeri pa taku që ka qenë autoritativ për me ndërhy dhe me ndryshu gjendjen tonë, pozitën tonë, materiale mësimdhënësve. Gjithi kanë premtu shumë dhe kur gjonë se është realisht. Hyq as pak, kur farë oferte. Oferta e fundit thash, erdi me 20 milion, por edhe si oferte edhe përqarse. Pse ishte përqarse? Se ajo eliminoj 4.000 punëtonë, dim që i kemi bashkëpunëtonë në gusht në ambientet shkollore, ku e tha Agnesa se nxënësit duhet mundin e ambientet këndshme, kopshtartë dhe gjithë ata që pastrojnë nga ora 6 e mëngjesit deri në ora 9 e mramjes. Ata u anashkaluan, ashtu anashkaluan dhe administrata e universitetëve që edhe ata janë në grevë. Qa po bëjnë profesorat, ku do të paraqiten provimet, ku janë studentët, banesat po paguen, shumë dame po shkaktohen të gjithve, dhe në këto dame së nuk pivlerësojnë. Kush duhet në mbronë, kush duhet reagon? Zonjës, zënjushës Agnesa, ndigjo Agnesa, këto ditë që po logaritni ju pune dhe jo pune, shumë keq po në jemë simnasit. Jepi 400 ditë pune rritë edhe 40 ditë vitin kalendarik. Mësusi nuk është kundër punës, por ta din, unë kam bashkëfamiljar në asim. Edhe zënkat më të mëdha e bëja aty se qohet në ora 5 mëngjesit me shiku çantën, a i ka me vete provimet, a i ka me vete artimet, a ka me vete pregaditjen, a ka plan programi mësimor dhe munis për mësim. Edhe kur të vje me 2 nilona në për qytet prej shkollës, se ka marrë me vete 180 teste me korrigju të shtëpia dhe ka shëndru shtëpinë shkollë. Kjo punë, kërkush nuk e përmend, vetëm themi 100 ditë, 30 ditë i mbledhin ditë. Kjo është një e vërtet tjetër. Tjetra e vërtet është mësusja, ndëgjo Agnesa, ti ke qenë mësime dhe unë kam qenë dhe gjithë që po në ndëgjojnë. Mësusja, kur hynë në klasë, po e marrim një klasë me 20 nxënës. Janë 20 dëshira, 20 kërkesa, 20 ide. Nuk ka mundësi të gjitha aty në kërkesa të përgjigjet një mësuse. Bota që po kërkon standarde prej neve, bashkomin e familjen evropiane, mos harro, se të ne po kërkojnë punë si në Amerikë e kushtet si në Afrikë. Duhet motiv, duhet mbështetje kësaj mësuses, duhet japim asistent, duhet krejt unë pajtohet me atë, por pse është mësusi fajtor për këtë? Absolutisht, mësusi ka ma shumë dëshirë se sa nxënësi me qenë në një ambient mirë. Sidomos ata mësues që kanë kalu 10 vjetë në për shtëpi shkolla, që kanë edhe kurrizin të lakuar edhe të deformuar. Mos harro se mësusi, me këtë pak cilë na jemi të buar këtu që të bëjmë zgjidhje, ai punon edhe taksist, është ndër të punojsh. Po është keq punojsh kur nana nxënësi telefonon, hajde merr ma fëmijën edhe çoma në shkollë dhe kthema nga shkolla në shtëpi. Edhe këso kemi me minja raste, unë t'i thëmë praktikisht cilat janë raste. Mos klasin se e kap edhe në treg edhe sot e kësaj dite kolicën edhe shëndrohet në hamall, vetëm për t'ja mundësu fëmijëve të vetë shkollimin, sepse është e pamundshme një mësues që ka 2 fëmijë dhe ka në Prishtinë në studime me këtë rrogë ti përballon studimet e ti literaturë, shkollim, banime, studion tjetër. A mundem? Jo, po ti, mos llogaritni kësi ditë, bjerëmi 400 ditë, ishë se kam problem. Gjithë arsimtarët kanë me pranuar. Do shtatë jo, po tjerë po. A mundem? Po, Agnesa. Po di qa se shumë e kapë. Orët mësimore, 74 orë që se i ka një vit, ta din që shumë pak metën të paralizushme. Të gjitha realizohen qoftë me orë shtesë duke i borë në qeshore dhe orë plotësuese e tjera. Asë një arsimtar nuk e kundërshton. Agnesa, fillimisht kalendarin për vitin shkollor 30 ditën që e përmenda në fillim, kërqysh si bjanë mjallon fajnë mësusit, se ato e bën Ministria Arsimi, i bën institucione. 30 ditë na ja marim kështu, prej qefet, për tunis prej nalt, e tash, dhe ditëshin që bohon nesër, e shtojmë me greva, ose ndo njëherë dhe me arsyet të tjera, po sot nga ka qëllu kjo. Edhe jemi fatmirësisht të full pikrisht për këtë temë, sepse na di me dhe raste tjera, kur shpesh i kemi lonë, na fëmijët i kemi lonë jashtë shkollave dhe pse si kam pas kushtet e ngrohjes të mira në për fshatra. Do më thonë kam bet me ditana pa shku në shkollë për arsye se ka ra borë, se ka ra shi edhe ai fëmijë kam bet në shtëpi. Do më thonë mos më keq kuptoni zotrim Simdhës. Ekskluzionet e hubin 4-5 ditë. Po, pastaj kjo nuk është mësimdhënësit, unë pajtojnë atë, është
vitin e fundit, klasën e 12, një javë jam marrin për me qunë në ekskurzion. Krejt në regull, shkojnë maturantat në ekskurzion, po bilet kishim mësu najse për këtyne ekskurzioneve. Thiremi në ekskurzione historiko-kulturore, mirë po në fakt kërë që ka bojmë është ndaj dhe qef, në regull, nëse konsiderojmë. Pak, shumë pak. Po me gjithat, ku po du me dalë me këta, nuk është... Ka vend mund dreq. Mas nej maturantët asë në qërshor nuk e krynë mësimin, ata krynë në maj, edhe kanë testin e maturës. Ku po du me dalë me këta është ki tjetër muhabet, po jo, ndjeni vojën se mas nej janë ta mësën sa tjetë që e mendojnë. Se mësusi po rinë 3 muj, po rinë 1 muj, t'i gjo. Mësusi e merë pushimin me 10 korik dhe lejmërojët në punë me 5 gush. Dhe me 10 korika i ka punë. Registrimin e klasëve të dheta, dhanja djeftesa, dhanja diploma dhe plot administratë shkollore që kene Agnesa, jemi këthy të një situatë që quët cilësia arsimit, që duhet tema tjera, këthejemi ku jemi aty. Jonus, nalu të qështja... Do ashta me vazhdu dhe në diçka tjetër. Nëse konkretisht me numra me fol edhe një dëm tjetër që jemi të jaushka këtu në zanësve. Cili është dëmi? Momentalisht. 3 që në kanë. Nëse zëvendësohen orët, mos harani që ka nxënës që udhtojnë prej fshatrave, se di saksisht numrin të cilët nuk kanë transport në ditën e shtune, nëse i zëvendësojmë orët e shtune. Mos harani që janë 315 nxënës me dëmtimet të ndryshme në shkollat tona, që e kanë shumë vështirë me kap hapin nëse hupin shumësim, edhe i kemi dikun 100-120 nxënës që nuk e kanë asë njerin prind pjestar në shkollat tona, që do me thonë këtë rast, nëse s'ja në shkollë, e kanë shumë vështirë me kap mësimin që duhen me marrën që t'ko. Edhe treta, se s'kom qare pa e thonë, statistika që i tregova one për plan programin mësimor, analizën që jem të e bo, e kom bo me bazë, sepse hullumtimet paraprake që i kemi bo, si do mos, hullumtimet për testin e maturës, për me mbri me pas se saj kanë kry në zanësit plan programet e veta, se jo në anku gjithmonë që po ju binë pytjen test që nuk i kanë, kjo prap i bijen qeveritarve. Jo, vesh du me sqaru që plan programin nuk mrihet gjithmonë me kry, asë në ditë të zakon që. Edi, 89%. Po. Unë pajtë, në gjo, gjdo gjatë që në metë me zavendësu, normalisht, unë po e ri për sëri që ka të në parafolësit. Ora humë bërë sot nuk zavendësot nesër kurë. Kjo dijet. Po, një zavendësim s'kem qare pa e ba, për arsye se kemi humë shumë materje. Qoftë edhe formal, dhe me thonë? Jo formal. Kemi bo të qmos që mu bo zavendësimi mirë. Normalisht që nuk kemi arrit me 100% me zavendësu orën që ka hupë sot. Fëmijët që na i bartim me ultim, ata kanë mu bartë nëse s'kojmë të shtunën, kanë mu bajtë të shtunën. Normalisht, kjo pun dijet. Dhe me thonë, na fëmijët në Prishtinë, mu vlasë për Prishtinë. Gjithë fëmijët na i bartim. Në periferi, në vitet rurale, fëmijët barten me kombibusa dhe nuk kam asnjë vrejtje. A bo një pyetje. Se jo, vetëm të nalim në një që. Sa do është, nesër është e pramle, hynë në ditën e 10. Po. Si duket, nëse nuk shkohet hanën, gjykimi jemi po thot që vikendi nuk zgjidhen probleme. Shkon java tret. Shkon java tret. Ma thuj, çka do të thot kjo? Ka shumë opcione, për shembull nëse zbashku reflekton, unë po mendoj që zbashku duhet më në fund me reflektu, sepse edhe me një 20 ligjit për greva, zbashku mund vetë me reflektu, nëse pështetimi për muri, sepse na kemi barë situata të rëndën, kemi bajt një decenje arsimin pa pik para, dhe nuk mund tash me reziku këtë gjenerat në re për shkak të pagave, për shkak të pagat mësim dhënëzë, edhe pse pagat mësim dhënëzë janë shumë të rëndësishme, po unë më mërmeja që zbashku me gjitha të ka me gjithë një solucion, që mos me në lanë pitë për shkollë. Kurse qeveria e ka bo një hapë, gjithmonë kur bisedohet është një kompromis. Nuk mund askush me arritë synimet e veta përfundimtare. Prandaj betonimi apo barikadimi zbashkët mos po pëlqen, me thonë drejten. Sepse e di që ka njerë që kanë kontribu, funit qështet kanë leviz, nuk ka që kanë leviz qështet, përveç rritës 12%, 100 asistentëve, po bëhet plani për pedagogë dhe psikologë për shkolla. Ligji i viteve të 90 po kalon në lezimin e dytë. Janë do probleme që kanë qenë stresuara, janë zhjithë tash. Kështu që nuk është kejtë zi.
Sa i përket cilësisë, kjo është temë e veçantë, temë e posaçme. Jo, sa jemi të largohemi të cilësia. Jo, Konkretisht më thuj. Asnjëherë profesorët nuk kanë qenë agent ndryshimeve. Gjithmonë kanë ardhur ndryshimet nga lart poshtë. Nëse nuk përfshihen profesorët si agent ndryshimeve, s'ka as kurrikul, as zbatim. Kso ka është problemi. Plus, asnjë qeveri nuk ka pas një komitet synimeve. Qeveria ka me thonë, për këtë decenje, ose për këtë 4 vjetë që jam une, ka me arrit në këtë fushë këte, këtë versim, ka me arrit fushën e versimit, ka me arrit këte, fushën e menaxhimit këte. A ka një analizë, a ka thonë, na kemi rezolutat parlamentit që te në vitin 2015 kemi shujt analfabetizmin. E kemi rrit. Edhe funksionali o rrit, edhe klasiki është rrit. Dhe më thonë, objektivat do të mu matë, mu realizu, edhe mi pas predispozitat që mu realizu çdo ditë edhe mi përcjell. Se kemi bo këte. Po, mirë që po ndodhe njerë, po them kjo që o sensibilizu opinionit dhe po mendojnë për arsim të gjithë. Por zbashkë dhe njëherë po them që do të me rritu. Mirë. Çka nëse gjatë këtij vikendi nuk ndalet greva? Se megjithatë, pastaj hymë në një situatë e cila është tepër e rënduar. E vetmja zgjidhje, unë mendoj se përsëri është dialogu që shpethojnë edhe bashkëbiseduesit. Unë e pjo tregoj që oferta e kryeministit Haradinaj ka qenë shumë e sinqertë. Nuk jam këtu për me bo politikë, ku ja kon shpjegu nivelin e momental të pagave, edhe ajo është prek. Për këtë arsye ka marrë dhe ka trajtu kërkesën me shumë seriozitet. Edhe tash po them që asnjë na pal, unë e di se qeveria dhe kryeministri nuk është barrikadu, po ashtu është këshillu edhe me Ministrin e Financave, është këshillu edhe me Ministrin e Administratës Publike, por besoj që mundet më gjetë një zgjidhje e ndërmjetme, në mënyrë që mos me psu kërkush. Edhe presat e kësaj dite, jo vetëm për këtij debati, po tash na përshojmë që ka ardhur momenti kur me të vërtet duhet më bë hapa shumë të mëdha në arsim, edhe duhet mu trajtu jo vetëm me fjalë me prioritet, po me prioritet. Megjithatë, po më duket si një përfundim i përgjithshëm. Ma konkretizot, çka shpreson ti jashta qenonit qytetari kryeministit? Çka shpreson që do të ndodhë? Unë e di pozicionet e dy palëve, po ashtu që më kanë thonë i di edhe mundësit. Megjithatë, Komisioni për Buxhet ende është të shërtu mundësi, edhe me siguri që kanë bu analiza më të thella, edhe me Ministrin e Financave, edhe ta shohim, domethënë, ndërkohë çfarë zgjidhje në qoftë se mundën me dhonë edhe një përgjigje tjetër. Megjithatë, oferta ka qenë e sinqertë, dhe unë e di që kryeministri Haradinaj është të prit një reflektim prej së-bashkut. Veterën dhe pozicioni që mundësh edhe pak ma gjatë. Jo, ma gjatë të elaborosh, si dilet nga kjo? 2 minuta, 3, është një teori system dynamics, dinamika e sistemit. Ajo thotë kështu, nëse ti punon shumë, baton, ti punon shumë, nëse vazhdon kështu për një periudhë më të gjatë, ti prap vjen punë, mirë po sistemi të rënohet edhe nuk funksionon më, nuk ke performancë. Edhe tash, do më thënë, është një pikë kritike në të cilën ma performanca shkon kështu, nuk vazhdon ma, ti punon orar gjatë, thoi njerëzit punoj 12 ore tje, do më thënë është një fjalla për pikën kritike kur thejet sistemi. Tash është fjalla, po flasë në kontekstin e Agnesës, sa ditë mund t'i doroj sistemi arsimit Kosovë mos punë. Tash, të ti simptomat, nëse punon tjetër, simptomat janë si efikas, nuk punon, nuk je i disponum, nuk je i mirë me personelin e tjerë. Do më thonë, ka simptomat caktume kur dihet që pikën kritike ka kalu sistemi. Sistemi jonë arsimor i ka të gjitha simptomat që pika kritike tashmë është të i kaluar. As bashku, as qeveria nuk kanë ma luks, as nuk guxojnë, as një sahat, jo në vikendin. Dëgjani, Kosovë shumë që ka bënë, hajtë të bu se zavendsojmë, hajtë të bu se kompenzojmë, hajtë të bu edhe një javë. Po nëse qoftë zbashku, qoftë ministria, qeveria, e kanë seriozisht, nuk ka është punë, hajtë të bu, sistemi është në pikën, e ka kalu pikën kritike, qeveria duhet me dhanë edhe një zotim, përmes e ka një projekt ligj për reformën administrative me kallëzu që mos do të ketë ka 100 milion ministra, ka 200 milion ministri, duhet me dhanë zotim që edhe parate udhimeve këto duhet me të bë, besoni opinioni publik zbashku nuk do ta lej rahat. Zbashku në anën tjetër nuk ka çare pa hyrë në bisedë. Është ardhur pika kur zbashku duhet me hyrë me bisedu, po pajtohem edhe me ju Jonoz me të drejtë besoj. Edhe nuk duhet java tjetër. Sistemi është tash ne mundem me pritë edhe me u prish krejt sistemi, mu mshel shkollat e kështu, por nëse don ti
mos me mbet fundi botës, me pas një ardhmëri Kosova tjerë, edhe historia e vonshme të e pas parasysh, duhen mu ba serios. Këta njerëz nuk janë serios. Nuk janë serios. Asë jena palë. Së është të judhim të nëzansi. Që kjo lajmë, për ata të web faqës? Që po vim këndej? Në atë. Edhe harrova një moderator, një ndërmjetës i fort duhet. I fort, jo ndërmjetës veç. Duhet një i autorizum, që i obligon edhe palë. Falni, të lutem. Ti kjo çështje e zanës ministra, edhe këshilltarë për përmendu të shumë, po ne për veti po flasë për 7 vite, s'ka mungu kur në punë. Ndërsa, si pas disa informacioneve që sot dikam, dikon rrëth 80% e zanës ministrave as nuk shkojnë punë. Ka 2 muje, 3 muje, 1 muj. Ta është më me imaginu edhe në gjithdo studio zhvillohen debate, dhe një ministri që i ka 6-7 zanës ministra, së në gjenë një me ardhë. Në më thonë, të regon kompetenca e tyne në raport me pozicionin që e kanë. Nuk ta dërgojnë. Edhe nuk vinë, edhe nuk ta dërgojnë. Sa i përket tash daljes nga situata në cilën jemi. Unë jam shumë i bindun që me pas vullnet nesër, me u taku, e parat du të shëraj. Konsideroj që angazhimi i kryeministit ka qenë maksimal. E kemi poshtë, taku me zbashkën disa herë. Nuk mëna me akuzu kryeministin që s'ka shprej gatishmëri për me zgjidh problemin. Ku e shoh në defektin, e shoh të dikasterët tjera mrenda qeverit, cilët nuk i kanë thonë kryeministrit. Gjendja e buxhetit Kosovës këtë moment është kjo. Dhe nuk ka mundësi me u bë rritjet pagash në asnjë sektor. Zbashku para qeverisë ka tregu fleksibilitet. Mos harrojnë, se zbashku kanë thonë, na nuk po dojmë mëshirë, nuk jemi të dashur me rrit pagën me çdo kusht, po dojmë përmirësim të koeficientin me e pas aty ku e kemi vendin. Jo, dëgjoj tash janë. Nëse në këtë moment, që ka zgjidhja, nëse në këtë moment nuk ekziston mundësia buxhetore, mundët ligji me u miratu, po mi thonë zbashkut, ju e filloni mësimin, na po e miratujmë ligjin, edhe në fond është një dispozit ligjore. Në dispozita ligjore me thonë, koeficienti i ri për mësimdhënësit hyn fuqi mas 1 vjetë, mas 2 vjetë. Dhe me këto, atëherë të regohet që te vërtet mësimdhënësit për dëmë ja dhonë vendin e meritun që e konë shoqëri. Po jo duke e lonë para fundit, jo duke e lonë të fundit. Mendon ti që me ndërtu koeficientin dhe me hyn fuqi kur ka buxhet? Absolutisht. Unë jam shumë i bindur që zbashku është fleksibil, edhe du të me e thirë Ministri i Financave, Ministri i Arsimit, mos me ngarku më kryeministin me këto sene, se Kosova të kaluna për procese shumë më të rëndësishme, se sa me o mor kryeministin me këto gjëra. Dhe me i thirë, ta me javë spjegu, jo vetëm zbashku, të napi shumë me sindikota tjera që janë protesta, ose që kanë paralemru protesta. Dhe si cilës me javë spjegu, cila është gjendja reale e buxhetit për këtë vetë. Dhe me ju thonë, a jeni ju të interesum si mas që, okej, na për e bojmë, për e rrismi pagat, për e bankrotojmë shtetin. Këtë kategorit nëse thujmë, po mësim dhanë si thujnë jo, sepse e kanë dëshmu edhe gjatë viteve të okupimit që e kanë mojtë këtë shoqërit mobilizune. Dhe kjo, do të thotë, ekziston mundësia, ka zgjidhje, në cilat na po flosmi për njerëz me ndërmjetësu. Hajde, na që jena këtu mund ndërmjetësu mestër këtë takim. Na që jena këtu mund që na e banu publike veç këtë ide, që mundët me u bo. Dhe jam shumë i bindun që zërat e arsueshëm mbrana zbashkut, këto kanë me e pranu. Po, duke u ndal tendenca që në shoqëri, mësimdhënësin me paraqit si gogol, si i pangopshëm, si njeri që shikon veç vetën, si njeri që si intereson fëmija, dhe mësimdhënës që është lodhë, nuk mundet me e doru kër e shenë një prind, duke i akuzu mësimdhënës se s'mohet mësim, a e vetaj prind se punon dikun tjetër, ose me një lami tjetër është në grevë. Do me thonë, vetës janë jetë të drejtën e grevës, edhe e ka rogën 2 herë më shumë se mësimdhënësi, po e konteston të drejtën e mësimdhënësit. Pra, unë jam i bindun që ju thatë që vikendët nuk sjellin senet mira, po unë jam shumë i bindur që kanë me reflektu. E kanë bërsh bësazoj që e thakë. Në fond të është sindikata. Në fond të është. Unë tash po them, para se me shku të opcionet që i mendoj unë mendoj që e kemi një kategorit njerëzve që i kam në komunë, që kanë rroga mizerje, shmat vogël të arsimit, 400 euro i ka zyrtari jam rrogën, që i punon 8 orë. Të më thonë, si jemi na krejt fund, hala ka dhe man fund, rroga ime është 600 euro, e drejtori të turisë me 50.000 fëmijë, mos harroni. Edhe kjo në qmuse, por në s'pe thëmë. Të më thonë, shërbys civil, jenë pozit halamat keqe se përësit. Tash përkërëm të opcionet. Unë shof, opcioni parë është
me refletu bashku edhe me shku kjo rritje, që si mazja gjasave ka të lash. Opcioni dytë është mu tërheq ligji, që së mërë mu tërheq për arsye se prioriteti kryeministit dhe i bashkimit evropian nuk tërheqet. Opcioni tretë ka me të kjo opcioni që e tha dhe në hati, me thonë, bugjetis në lejon, na po i tash i kemi ndarë 20 milion euro shtesë, deri 20 milion. Së bashku me këto rritet koeficientëve i duhen edhe 40 milion tjerë, 60 milion si kemë. Atër muj me thonë, në vitin shkollor, 2019-2020 hynë fuqi koeficientet e ngritura, koeficient dinitoz të themi. Kjo kishme qenë njëna zgjidhje që besoj që ka pas mundësi mu ba, ose eventualisht, Rama e din, që në ligj po paramendohet një nën 17 mdukut, që le hapësirë, mos i të aprovohet ligji, për disa kategori me reagu, sepse janë kategoritë e prokurorëve dhe gjyqtarëve që ju spaksohet rruga, ju zvoglohet rruga shumë, e që nuk muj milan me atë rrugë, dhe ka mundësi që edhe shërbyt civil dhe profesorët me hinë gjatë nenë. Ne besoj që ka mundësi, edhe në 17 mund me regullu ma vënë, nësh ne mos të blokohemi, tash blokojmë situatën dhe ta fillojmë punën. Unë besoj ka, më thash, më njaft opcione, që besoj që ka mundësi edhe së bashku me reflektu. Agnesa, për... Para, hajde të shfrytëzoj momentumin, qohëm krejt protesta për me bunit arsim matë mirë, jo. E dyta, specifikisht, ligje për grevën. Nene, do me thonë, ligji për plotësim ndryshimin e grevës, nene 9.2 thot qështu, grevat nuk mund të deklarohen para se të jenë shterur, përdorur më parë procedurat e pajtimit dhe ndërmjetësimet. Se kena përdorë. Unë e përmendoj që aty kena ngec edhe që aty është zgjidhja. Mas ne analistat, njohësit e fushës, mundën me kontribu, me këshillat e veta, po një palë e pa anshme, unë besoj që ja kishtë regu se cilit të mirat edhe të këshijat për me mbri në pikën ku se cili kishme qeni knaqën. Por, greva nuk mund të deklarohet pa ushterur procedura e ndërmjetësimit dhe pajtimit, që nuk ka ndodhë. Së bashku? Faleminderit shumë, ndërgjua me vëmendje gjithçka. Pajtome. Me lëshupe, po shumë në pe. Na e kërkonim profesor Jonuzaj ligjin për shpërblimin e vitëm 90-99, kërkonim 75% e pagës që është sot, që ata ti bashkohen pagës që do të shkon në penzion. Kjo nuk ndodhi, e ram nga 75% shi në 18%, se me vëmendje po në ndëgjojnë të penzionuarit, me vëmendje mësimnazë që po, 18 ka mu aprovu. Me 9 vite që ka shërby në atë ko, 18% e kapë. 2 vite, 3%, 5, 6, 7, mos ta e liberoj këtë ligjin. Kështu, nga viti 2014 është negocu, 5 vite dhe ende nuk është aprovu. Pa ndërprez bashku në emër të mija, mësimnazëve të penzionuar, që kanë dhanë kontribut. Kolosal. Ska vlerë që mundet me qitë notën në atë guximin e tyre për atë ko. Kemi lëshupe, u kry kjo. Erdhëm të oferta tash me kryeministrin për statusin ton për korrigjim koeficienti. Na kërkum minimumin e minimumit 30%. A din çfarë oferte na ka? Na ka 8%. Dhe këto 20 milion, 8% e lëvizin gjendjen. Po, hajde në televizin ma shumë, në ta mërë dikush në të thot ma shumë. Na kemi qasi arsimtar matematike dhe arsimtar të mirë që punojnë automatikisht me njëherë në përmjet rjetit social, më falni, na i kanë dërgut dhanat ku kam rritë qeveria. Edhe këtu, ka mundësi për sëri që për do të profi, hajde ne moderator në ta gjenë, por 8-30, nuk ka shafër kjo punë. Andaj në të gjenë mjetët e tha edhe profesorin e hatë, që në të qohën ministrit, në të ebë njona tjetërës e tjera. Mande, ndigjën edhe ku është problemi. Pajtohem pajtohem unë individualisht në fundit, se 23.000 mësimnaz, por po e them se ishte me vend ajo që në të na ndrojnë koeficientin të 5, të 6 dhe në të zbatohet mas 2 vjetë. Por a di ku rrezik i këti 20 milion shit? Në që ose na lenin e këtë ligju,
Kohëve të fundit është tu qarkullu një informat se 20 milion kanë mu argju dhe kur fillojmë vitin e arshëm, thojnë, ju keni më pagu me lisë, se që kjo është ligji juj. Këto 20 milion janë sos. Po, a shkrimi është për një vjetë. Vitin e arshëm s'ka me pas pare. Andaj për atena dëshirojmë që kritë këto të bënë në ligjë. Jo me shkrimi, jo me vendim, me ligjë. Me ligjë. Edhe viti kur fillojmë u zbatu nuk mundet me ndryshuaja. Hargjitën parë, Por nuk ka parë. Bugjeti është 10 miratur. Por ligjë me shtin, ligjë. A në ligjë për shtin. Zgjidhja Mirë. Po du me thonë që... gatishmëri nesër mas nesër. A e shkon dispozitat kalimtarit ligjit, shkruhet, në vitin kaq, Pikërisht ajo është. Po. Ky realisht e një debati më i mirë që kam pasur për greven, për këtë që ka ndodhur. Ka mundësi veç harrova një gjatë ta them. Ta them se ne fillojmë që sot mësimin dhe i kemi dhonë alternativë qeverisë. Heke ligjin bëne mas 2 vjetë. Hiq më së rritë. Kry këj mua ben. Edhe kështu kemi debatuar me kolegë tanë sindikalistë. Tani këtu në ta shoqëria Që alternativa? Heke ligjin le ma vonë. Se tërhek, atërë në të ndreqë. Shoqëria jonë tash këtu nuk pajtohet, sepse ka diferencim aq të lartë në paga. Ligji e përmirëson këto. Ligji i përmirëson ato. Defektet e pakta që janë, kjo që ka të bëjë me koeficientin e mësimdhënësve do të përmirësohet edhe në 2 kategori tjera. Po pa ligj nuk ban. Ky vend so ma shpejt që e meraton këtë ligj përfiton. Se nuk mundet një agjensi, dikush një agjensie me post rogën 3 herë më të mos se të presidentit. Kur Kongres ka ashtu? Po mirë, po lyp një alternativë, në po thojmë, heke ligjin le ma vonë bone, bëne mas 3-4 muje në po fillim mësimin, bëne gjatë verës këtë ligjë kretë në reshën e mirë. 7 ora 5 janë nisim qafse nuk realizohet kjo kërkesë janë qafë 30%. Heke ligjin. Edhe na në Edhe tonë është këmësim. Edhe na në studio edhe na në studio televizive nëse nuk kërkojmë belat pa nevojshme, nëse nuk kërkojmë agenda nga dikush, mund të nxjerrim një debat çfarë është ky. Ishte knaci, vërtet ishte knaci të jem me juve, ndëgjoj, edhe unë mësoj shumë çka që nuk i kam ditur, posaçërisht faleminderit Agnesës që përfaqësoi grupin e atyre që dëmtohen mas shumti, kurse këta të cilët luftojnë për një interes, po themi kështu, legjitim. Ju urojmë sukses që t'ju bashkohet me kërkesat e juja. Ky ishte debati që më dha kënaqësi shumë. Faleminderit gjithëve. Mirupafshim.